Majtë me rohoj nga dritarja. Imaginoj vetarin në fush. Zdel dodaj, të vi nesër në debat. Të vi, po jam bajti. Të vi në debat televizit, po jam bajti. Ajtë me rohoj nga dritarja, ajtë pse mori atë mas? Që të me heshte. Dhe pastaj mante fjalime kushtur dritares. Të vi, të dalim në debat. Në ndërkohë në studio diskutohej që pa dyshim që do të krijohet një modus vivendi, një lev Arkimedi më rëndësishme në opozitarizëm agron. Me Sali Berishën jashtë. Po pa dyshim, por para jashtë. Se të ruaj të drejtën të replikoj pak edhe në respekt të gjërave që tha, se është ajo shprehja she fiku fiku në piqet, she agroni curin edhe fletësi curit tani. Digjet. Edhe mbas edhe digjet, po unë kam informacione që... Letërsi po bëjmë këtu? Kam informacionet besushme që Edi Rama e ndjek për një sër arsyesh emisionin e zonjës Duma dhe mendoj që emocionohet kur dëgjon ligjrimet e tilla si ky juaj që duan të dekurajojnë... Po pëse mos të emocionohet? Të dekurajojnë poplin opozitar duke krijuar teori konspirative nga ato që pëlqejnë shumë me meze, me raki... Se popullin opozitar frik nga unka? Jo, jo frikë, të ndjekë se ndiqet emisioni, do të thënë ti merr bonusat e emisionit. Edhe ndoshta mund të të bëj një propozim, por për të tulur pak krenarin, do të doje që të çoj te Bora Muzhashi me një CV. Pa propozimi. Me një të deputeti që duam, mund të rekrutoj nesër për platformën e ri deputetëve, mund të të prisja propozimin nga ju, po ju jeni mërzitur që ka dalë Berisha, jo, prandaj doni të më çoni te Rama me zor. Ë mënyra se si e ndërton gjithë diskursin është dekurajues, është dekurajues, është mistifikues për gjithë popullin opozitar, do të ushqesh tezat e qeverisë të marrëveshjeve okulte. Deklaratat e mia dekurajuese nuk kanë asnjë. Ramës që ndihmojnë Berishën për të vetburgosur e gjërat e tilla që ka akoma më shumë profesor. Janë praktikisht ka akoma më shumë se sa kaq. Janë o letërsi, o folklor, o muhabet. Po, muhabet. Tani le të kalojmë tek ajo që ta kolegja e nderuar. Partia Demokratike me Sali Berishën sigurisht që është më fort se me atë të izoluar. Kjo është aksiom shumë e brisht, s'ka nevojë fare për vërtetim. Vetëm doja, më fal, jo, nuk dua të ndërpres, por vetëm dekurajon. Jo, jo. Këtë pjesën e izolimit doja të sqaroja. Do me thënë, Partia Demokratike do jetë më e fortë se Zoti Berisha do dali në përrethe dhe do organizoj bazën si... Do me thënë... Atëherë po të kjuve për sërisë që Partia Demokratike... Sepse Zoti Berisha ka qënë... Në 300... Për ditë, pra, si që ta dhe vetë 330 fjalime, mëgjes drejk dark ishte tek balkoni, ne kishim në për webe, gjithandej, pra, Zoti Berisha nuk i ka munguar për asi moment, të themi, mesazhet guidës së tij politike. Pra çfarë do bëj konkretisht? Tani në përgjigje nga unë do dali, domethënë kjo është. Unë ndjek me kënaqësi që ju shfaqni një admirim pa çka se nuk e kuptoni dhe nuk e përkufizoni tamam si duhet për Zotin Berisha dhe mënyrën se si ka. Ne mezi po prisim të dilte komunikuar me publikun. Ne mezi po prisim të dilte, ishim mërzitur në studio. Nuk është një ajë gjë, komunikimin e izolim. Doli ai që na dha energji. Në forma rrethanore komunikimit dhe komunikimin e liri. A i ka fuqi t'i galvanizoj masat, duke edhe sot. Është paka shumë si Anteo që merë fuqi nga toka dhe Berisha ka fuqi në merë nga njerëzit. Kur shë njerëz rrë vetës, a i artikulon politik nivellit lartë. Dhe dit i frumzoj ndjekësit e ti, dhe dit e tërheq edhe shtrejt të tjera. Do më thënë, nuk është se... Partia Demokratike është televizje, njerëzit janë kudo me njerëzit, flasë për njerëzit politik, Partisë Demokratike janë në terren, dhe sigurisht që ngjarja e sotshme ka një ndikim pozitiv edhe tek shoqëria, edhe tek pjesa gri, edhe tek socialistët normal që nuk e duan fitoren tek patësia e tjetrit, edhe jo me demokratët. Do ta thrisni Lulbashën, Enkelej Dalibejin, Agron Shehajn. Dëgjoj, Partia Demokratike ka dëshmuar her pas herë në momente të caktuara historike që di të bëj kompromiset më të mëdha të mundshme për t'i dhënë satisfaksion ndryshimit dhe rotacionin në Shqipëri. E ka bërë Sali Berisha, ka bërë PD-ja, ka bërë në 2005-ën, mund gjinden formula që të jetë sa më i gjerë, sa më i madh fronti opozitar, natyrisht me ata që duan të jenë opozitar dhe dëshmohen si tillë dhe e kanë civin si tillë. Nuk mund të improvizohet një front opozitar me njerëz që sulmojnë gjithë ditën opozitën dhe bëjnë duan Edi Ramës, sepse nuk të sillin as vota dhe nuk të sillin as kauzë morale.
por ama dera është e hapur për gjithë atë që ka bërë opozit, kushdo që ka bërë opozit dhe kushdo që ti bashkohet. Dalim të kryetja që kemi bërë